Cili do t'jetë impakti tani që vendoset kjo mas fiskale? Në qofse ka qenë për efekt social dhe undimua një periudhë kohë, tani që vendoset, çfarë ndodh? Për të vetë punësuarit, flasë? Shiko, e para janë një kategori jo në nevoj, e dyta janë një kategori e cila për hir të gebeve ligjore kanë përfituar nga, po themi, nga situata dhe kanë arritur që të barazohen me kategori të caktuara të atim pagusësh, që në realitet nuk është e drejt, por ndërkohë do thosha që gjithsesi edhe pse ata do t'i nështrohen mbas një janari të 2024-s një shkallë të re tatimore, përsëri nuk do të jetë vrastare dhe nuk do të vëri njëri në vështirësi. Thjesht janë kategoritë të cilat... Në këtë studio më shton tjetër gjë nga të vetë funësuarit. Në një debat që kanë pasur mes tyre dhe përfaqësuesve të Ministrisë Financave, kanë deklaruar që mund të shkojnë deri në mbyllje të nipteve. Sepse presupozohet më kollaj të punojnë me kontrata shërbimi 15% se sa taksohen deri në 23%, një logjikë thjesht ekonomike. Dhe po flasim për profesionistë të fushës, se janë kontabilistë. Në të gjitha rastet, kur kam hapësirë dhe mundësi ligjore, ti do gjesh mundësin për të paguar sa më pak. Brënda asaj po, mbyllën nipte, mbyllën biznese, nuk është impaktin ekonomi, shihet pak më gjërë. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë, janë thjesht presionet e kategorive të caktuara. Unë nuk jam as punojnë si Ministrisë Financës dhe as nuk duar të marrë në mbrojtje projekti. Jo, po lidhur me atë që kam parë në këtë studio në një debat nga grupet e interesit. Pa dyshim që do ribëj si debat. Për mua janë presione që ushtrohen për të marrë maksimumin dhe totalisht të kuptueshme, por nuk është aq e thjeshtë. Edhe të mbyllësh niptin, edhe të punosh në forma të tjera, sado që do llogaritësh nga 23-shi të shkosh në 15%. Por nga ana tjetër, do më lejosh Aurora, ne patëm fenomenin kur u vendos, le të themi, përjashtimi i nga TVSH-ja i biznesit vogël deri në 14 milion lekë, ne patëm që bizneset të mëdha copëzuan ose le të themi diversifikuan niptet e tyre për pikërisht për të bërë këtë shmangjen e pagesave dhe në nga subjekti i tyre një pjesë të shërbimeve i hapën me nip të ri dhe u duk sikur ne patëm një rritje të komunitetit biznesit në vendin ton apo të rritjes së sipërmarrjes sepse patëm një shtim të niptit. Dhe madje u arritëm deri në ato deklarate që kemi një formalizim më të madh të ekonomisë për shkak se patëm një numër të shtuar me gati mbi 10.000, nëse jam fort e sigurt në tek shifra për sa i përket rritjes së numrit të nipteve. Pra, në momentin që ne nuk kemi një bazë ligjore stabil, në momentin që ne lejojmë këto kinezerirat për përjashtimet kësaj natyre sepse vit për vit bëjmë ndryshime në paketë fiskale, këto nuk janë çuditëra që i kemi bërë vetëm ne. Pra, ne duhet të arrijmë në një paketë fiskale, qeveria duhet të arrijë një paketë fiskale që të paktën për 5 vite të mos e ndryshojë, cilado qoftë ajo, e mirë menduar apo jo, por biznesi të ketë një bazë të dhënash se si do të bëj parashikimet. Një stabilitet fiskale, themi. Qëndrueshmëri dhe në planet e biznesit dhe në planet e pagesave. Komuniteti i biznesit, si përmarrja në vendin tonë, qoftë ajo e brënda vendit, apo ajo të huajt që ne kërkojmë të na vinë dhe ja ushtrojmë shpesh me letra, ju themi e keni fush me lule, bujrum, vetëm hajdeni dhe investoni, sepse do ju japim edhe tokën, edhe infrastrukturën dhe gjitha me rap. Në fakt nuk është tamam kështu. Ne na ka ndodhur që ndryshojmë paketë fiskale edhe në mes të gushtit, edhe në mes të vitit, dhe bëjmë përjashtime, edhe futim sektorët të tjerë. Kanë ndryshuar minimalisht një 3-4 ligje gjatë këti viti, ndërkohë që pritej të kalonte paketa fiskale. Datimi mbi të ardhurat ka qenë një rast i tillë që u diskutua dhe u miratua edhe në fletoren zyrtare një muaj përpara se të niste diskutimi për paketën fiskale. Ndërkohë që shumë mirë mund të ishte pjesë e draftit për të mos shkaktuar pikërisht këtë konfuzion tek bizneset apo dhe të qytetarët fundi. Por jo vetëm kaq, kjo shkon deri te klima e biznesit, sepse në momentin që biznesi nuk është i qartë se çfarë detyrime shka dhe çfarë do të detyrimet do t'i dalin shtesë. Sigurisht pastaj do gjejnë edhe përjashtim, domethënë do të gjejnë këto hapësirë ligjore për të përjashtuar, për të devijuar, edhe për të shkuar drejt asaj që vetëm formalizim nuk është, por është deformalizimi i ekonomisë dhe informaliteti shkon në rritje gjithmonë më të madhe.